S'kom mo bukë as në këtë shpi, as në atë shpi. Që besa m'erdh boll inati, kur i pash ato gratë e Ademoviqit. Nuk jenë shpijet të Ademit, a që s'dihet kush han e kush pin. Po, shka paska krizë? Krejt n'ahër, bac. Qysh n'ahër? A po më bojnë si ta, unë e kam shna, pas na lujtë. Shti pe shof shka paska pas, zor pi tij ai burri jot. Pi zorit paska dek, po hërë të shpia. Po që bre Rakip që ku? Sa që që të kanë zejë? Derisa ta pi ujin, ti ki me ma knu naj kongë shtë. Ani be burrë që shtosha. Kjo është. Një na nona. Për Ademin. Abe, Ademin e nonës unë e ti ja fmive, po të do këna me... A e di shka, knoma kongën e Zagrepit, se unë jam të kthy n'tjetrin krah, edhe në të merr gjumi. Tash të kallzoj qysh të llakavësh me shku në shehër. Ec në orë. Bash mu, valla edhe ty, na ka zonë taksirati me nejtë që të të lëthë, ta të Ademovic. Më këpute, shumë a komën! Oj, zbalush! Qysh ka lut, thash, jemi knaq ta në sherë, dhe këtu dredhu kështu, këtu të qulla kapë, të thash marrë, ja zotit, thash, as në qenef s'guxoni me shku. A morët vesh? A, qështu babushit? Po, babush, që është? Që është me babushin?